sekretarja e shtetit Hillary Clinton dorëzon sot detyrën pasuar me betimin e pasardhësit të saj, senatorit John Kerry. Konfirmimi I kandidatit të presidentit Obama për postin e sekretarit amerikan të mbrojtjes është I pasigurt, pas një debati konfrontues në Komisionin e Senatit për forcat e armatosura. Nën presidenti Joe Biden filloi një vizitë në Evropë, ndalesa e parë Berlini, ku u takua me kancelaren Angela Merkel. Ai do të shkojë edhe në Paris dhe Londër. Shtëpia e Bardhë tha se statistikat e sotme për vendet e punës tregojnë se ekonomia vazhdon të rrimë këmbët. Punëdhënësit shtuan 157.000 vende pune në muajin janar, ndërkohë që niveli I papunësisë u rrit me 0.1% në 7.9%.